الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mesiu premtuar Islam në një vjersh të tij thot: एक शेर है Si të falenderoj o mirëbërës, ku të gjej fjalë që të bëj këtë gjë? Është e pamundur të falenderojmë Allahun e Madhërisëm për bekimet dhe favoret e Tij. Çdo udhtim që bëj sjell një mori bekimesh dhe favoresh të Zotit të Lartësuar. Ditët e fundit u zhvillua Gjelsa Salana e Gjermanisë dhe unë mora pjesë në të. Përveç gjalsës, aty kemi parë shumë bekime dhe favore të Zotit të Madhërisëm, aq sa besimi ynë forcohet gjithnjë më shumë se premtimet që Zoti i bëri Mesiu të premtuar po përmbushen çdo ditë në një formë të re. Amir Sahibi, pra kryetari i xhamatit të Gjermanisë, më tha që gjithçka që kemi parë është përtej imagjinatës së tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij. Shtetasit gjerman dhe media gjermane ka treguar një interes të madh në xhamat si vjet, të cilin nuk e kishin parë në vitet e kaluara. Atje u zhvilluan ceremonitë e përurimit të xhamive, në të cilat banorët vendas, autoritarët shtetëror, shtresa e intelektualëve, madje edhe përfaqësuesit e kishave të ndryshme kanë treguar një interes shumë më të madh se sa tregonin vitet e kaluara. Pastaj vijoi edhe Gjelsa Salana. Edhe në të kemi dëshmuar bekimet e mëdha të Zotit të Madhërisëm më shumë se përpara. Realisht, mendja njerëzore nuk mund ta kufizojë bekimdhënien e Zotit. Edhe pse xhamati vendas dhe organizatorët prisnin se do të kishin përmirësime në gjalsa këtë vit dhe se prisnin një numër më të madh njerëzish, por nuk dinin se Zoti i Madhërisëm do ta bekonte xhamatin përtej pritshmërisë së tyre. Sot, siç e kam praktik, së pari do të flas shkurtimisht rreth bekimeve të Zotit, duke treguar zhvillimet e turneut tim. Së dyti, dua të falenderoj edhe vullnetarët e gjalsës. Po ashtu do të hedh dritë pak edhe mbi çështjet e organizimit. Ky turne ka qenë shumë i shkurtër, gjithsej për 10 ditë, dhe ndërkohë ishte organizuar dhënia e gurthemelit të 2 xhamive dhe parurimi i 2 xhamive që kishin mbaruar së ndartuari. Me bekimin e Allahut, këto ceremoni u zhvilluan me mjaft sukses. Gjetëm mundësi për të përhapur mesazhin e Islamit, për të larguar rezervat që banorët vendas kishin ndaj xhamive.
u vu gurthemeli i xhamisë së Morfeldenit, pra në vendin e quajtur Morfelden, dhe kjo xhami u quajt xhami Subhan. U parurua një xhami tjetër në Florsheim që quhet xhami Betul Ata, domethënë shtëpia e dhuruesit, e cila është blerë si një ndërtesë e gatshme dhe që më vonë me përpjekjet e antarëve të xhamatit u shndrua në xhami. Me bekimin e Zotit të lartësuar, antarët e xhamatit kanë kushtuar 7.000 orë kohë duke bërë aksione vullnetare për ta shndruar atë në xhami. Pastaj u parurua edhe një xhami tjetër që quhet xhami Betur Rahim, shtëpia e mëshirplotit, e cila është në Nuwed. Po ashtu u vu gurthemeli i një xhamie të katërt që u quajt xhami Betul Hamid, shtëpia e lavdishmit, e cila ndodhet në Fulda të Gjermanisë. Në të gjitha këto ceremoni ishin ftuar miq të ndryshëm, ndër të cilët ishin edhe kryebashkiak, oficer, politikan, lider fetar që kishin ardhur nga vende të ndryshme. Në parurimin e xhamisë Betul Ata kishte marrë pjesë Dr. Odolf, sekretari i shtetit federal Hesse, i cili në fjalën e tij e uroi xhamatin për parurimin e xhamisë. Ai gjithashtu tha se kishte marrë pjesë edhe në parurimin e fakultetit të teologjisë së xhamatit të Gjermanisë, që ishte zhvilluar në dhjetor të vitit të kaluar. Po ashtu përmendi edhe parurimin e xhamisë Nur. Duke folur për virtytet e ahmedianëve, ai gjithashtu preku mësimet e xhamatit të Islamit dhe tha që ai respekton jashtëzakonisht shumë xhamatin ton dhe falenderon për bashkëpunimin me të. Ai tha, unë gjithashtu ju falenderoj për organizimin e programeve të tilla, fal të cilave njerëzit kuptuan realitetin e bukur të fesë islame, një realitet që ju keni treguar me veprat tuaja, duke bërë ecje për bamirësi, pra charity walk, pastrimin e rrugëve, edukimin e fëmijëve dhe aksionet e tjera vullnetare, e tjera. Ka plot komente të tilla që bën personalitete të ndryshme, ndërsa unë kam zgjedhur vetëm disa prej tyre. Në parurimin e xhamisë Betul Ata kishin marrë pjesë afërsisht 270 miq gjerman, ndër të cilët ishin 4 kryebashkiak të rretheve të ndryshme, një sekretar i shtetit federal, zëvendës kryetari i një partie politike, deputet të parlamentit kombëtar, priftërin ose përfaqësues të tyre, shefi policisë, përfaqësues të bashkisë së qytetit, intelektual dhe njerëz të tjerë me profesione të ndryshme. Kurse në ceremoninë e vënies së gurthemelit të xhamisë Betul Hamid kishte marrë pjesë konsulli i parë i qytetit, i cili në fjalën e tij tha: Xhamati Musliman Ahmedia me praninë e tij prej shumë dekadash në qytetin Fulda është bërë edhe pjesë e historisë së këtij qyteti. Unë personalisht i njoh mirë veprimtaritë tuaja konstruktive që bëni për shoqërinë tonë. Përveç kësaj, angazhimi juaj për ndërtimin e një xhamie në këtë qytet është një dëshmi tjetër që ju jeni të lidhur me çështjet e këtij qyteti. Kemi një shprehje, thaj, kemi një shprehje në gjuhën tonë, njeriu vlerësohet me vepra sesa me fjalë. Ne kemi dëshmuar prej jush që jo vetëm fjalë të mira, pra ne kemi dëshmuar prej jush jo vetëm fjalë të mira, por edhe vepra shumë të mira. Mund të themi në mënyrë kategorike që xhamati Ahmedia jo vetëm pranon ligjet e këtij vendi, por edhe i respekton ato. Një mysafir vendas që është në moshën 81 vjeçare, pasi dëgjoi fjalimin tim, u shpreh: Fjalët për përparimin e Islamit që kalifi juaj ka treguar, mbase unë nuk do t'i shoh në jetën time,
por ju do ta shikoni që bota do ta pranojë mesazhin e themeluesit të xhamatit tuaj, për të cilin kam lexuar edhe në internet. Jam i bindur që Islami i vërtet do të përhapet prej tij. Këto ishin fjalët e tij. Zotëria kishte ardhur përsëri ditën tjetër në qendrën e xhamatit dhe tha se ka kuptuar nga zemra vërtetësinë e fesë son dhe i kërkoi xhamatit t'ia mësonte namazin, pra si falet namazi, sepse donte t'i lutej Zotit. Në fund të programit, kryetari i bashkisë së rrethit erdhi te presidenti i xhamatit atij vendi dhe i tha: "Kemi dëshirë që imami juaj të vizitojë zyrat e bashkisë son. Ne kemi ndjekur fjalimin e tij, të cilin shumë nga politikanët e kanë vlerësuar si një fjalim të ndritur, duke thënë se ka lënë mbres në zemrat e tyre." Presidenti i xhamatit vendas më tha që pas programit të xhamatit vazhdimisht po vinë njerëz për të vizituar xhamin. Në çdo vend ku ndërtojmë xhami, hapen rrugë të reja të përhapjes së xhamatit. Presidenti i xhamatit më tha se brenda 2 ditësh xhamin e kishin vizituar, pra xhamin e re e kishin vizituar më shumë se 500 njerëz. Dhe shumica prej tyre ishin të interesuar për të ditur mësimet e Islamit. Madje, thot, disa njerëz shprehin kaq shumë dashuri, sa që dukeshin sikur të ishin antar të xhamatit e jo njerëz të huaj. Një grua, duke treguar për shtypjet e saj, shkruan: "Jam shumë e gëzuar duke parë imamin tuaj dhe duke dëgjuar fjalimin e tij. Ai tregon tolerancë të madhe edhe ndaj fesë së krishtere. Shpesh kam dëgjuar thirrjen tuaj, dashuri për të gjithë, urrëtie për askënd. Realisht ka shumë gjëra që na bashkojnë e jo që na ndajnë. Kur njeriu mendon thellë rreth feve të ndryshme, kupton që më shumë ka gjëra të përbashkëta se sa kundërshtime." Një tjetër mysafir tha që mesazhi i kalifit tuaj është që Islami është një fe që pranon lirinë e ndërgjegjes. Ky është një mesazh shumë i rëndësishëm, të cilin imami juaj e thekson vazhdimisht. Ky mysafir ka marrë pjesë edhe në programet tona të tjera të mëparshme. Një tjetër mysafir që është i krishter tha: "Më bëri shumë përshtypje që këtu vazhdimisht përdoren fjalë si dashuria, përdoren fjalët si dashuria dhe dashamirësia. Unë vetë jam një protestant aktiv dhe edhe për ne fjala dashuri është shumë e rëndësishme. Por nuk më kujtohet që ta kem dëgjuar këtë fjalë kaq shumë herë në kish. Kjo më bëri mjaft për shtypje. Nuk e dija shumë për xhamatin musliman Ahmedia, por tek ju kam gjetur vetëm dashuri, që nuk gjendet gjithkund. Nuk kam nevojë ta fsheh këtë gjë, pasi të gjithë e dinë se njerëzit në Gjermani kanë shumë rezerva ndaj fesë islame, sepse edhe media kështu e ka paraqitur. Shumica prej tyre nuk njohin personalisht muslimanët. Mendoje që njerëzit mund ta kuptojnë realitetin e të tjerëve vetëm duke i njohur personalisht. Përveç kësaj, atje më intervistuan përfaqësues të televizioneve dhe të gazetave të ndryshme. Kryesisht ata më pyetën rreth mësimeve të vërteta të fesë islame, rreth nevojës së ardhjes së Mesiut të premtuar, rreth nevojës së ndërtimit të xhamive dhe rolit të tyre. Në këtë mënyrë, gjithsej 30 gazeta, 3 radio dhe 5 televizione kanë mbuluar programin ton. Është hera e parë në historinë e xhamatit të Gjermanisë që lajmi i tij është dhënë edhe në televizionin kombëtar. Kanalet të tjera të Gjermanisë si ZDF kanë mbuluar ceremoninë e vënies së gurthemelit të xhamisë në Fulda dhe me datën 27 qershor e ka dhënë këtë lajm për rreth 3 minuta, në të cilin më ka treguar edhe mua duke vënë gurthemelin dhe ka dhënë një prezantim të xhamatit musliman Ahmedia.
Nëpërmjet medias së shtypit, mesazhi i xhamatit mendohet të ketë arritur deri tek 1.2 milion njerëz. Dhe siç u tregova, nëpërmjet televizionit kombëtar, mesazhi i xhamatit bashkë me fotografinë time është përhapur anë mban Gjermanisë. Televizioni Sat 3 internacional, i cili është një televizion që shihet në Gjermani, Austri e Zvicër, ka dhënë lajmin e gjallësisë së Lanës. Pra, përmes këtij kanali televiziv në 3 shtete është përhapur mesazhi i xhamatit. Dhe këtë të paktën xhamati i Gjermanisë as nuk e imagjinonin dot të ndodhte. Gjatë përurimit të xhamisë Betul Ata, e cila siç u tregova që ka qenë një ndërtesë, saktësisht një market, të cilin xhamati e ka blerë dhe antarët e xhamatit e kthyen në xhami. Duke cituar fjalimin tim, gazeta Main Spitze shkruan, pra një gazetë gjermane, thot kalifi i Mesiut të premtuar në fjalën e tij tha që në këtë vend, kur ky ka qenë një market, gjithçka blihej me para dhe çdo gjë ishte materiale. Kurse tani që është bërë xhami, gjithçka do të jetë falës dhe çdo gjë është shpirtërore. Kjo është një pjesë e lajmit që tha gazeta Main Spitze. Përveç kësaj, gazeta në fjalë ka përmendur edhe sistemin e kontributeve në xhamat. Në Gjermani, Xhamati Musliman Ahmedia i është dhënë statusi që xhamati mund të hap shkolla të tij. Gjithashtu mund të bëjë edhe programe të tjera. Madje ashtu si kisha, edhe xhamati mund të mbledh një taks prej njerëzve. Duke ju referuar kësaj, në fjalimin tim thash që antarët e xhamatit japin kontribute dhe i japin me gëzim. Edhe kjo xhami është bërë me sakrificat e antarëve të xhamatit. Andaj, ne nuk duam të mbledhim asnjë taks, as nuk duam ndonjë ndihmë nga shteti. Askush të mos detyrojë njerëzit për të paguar një taks për këtë çështje. Ahmedianët tanë, me bekimin e Allahut të lartësuar, vetë bëjnë sakrifica për xhamatin, për ndërtimin e xhamive, për të fituar pëlqimin e Allahut të Madhërisëm. Një mysafir thot, dashurinë që kanë ahmedianët ndaj kalifit të tyre, shembullin e saj nuk mund të gjejmë në lidhjet e kësaj bote. Habitesh kur i shikon ata se me çfarë dashurie ata presin kalifin e tyre kur ai kalon pranë tyre. Pra edhe të tjerët e shohin me vëmendje lidhjen e kalifatit me xhamatin. Shumë nga mysafirët e huaj e përmenden këtë fakt. Shumica e komenteve janë të ngjashme, por ndjenjat e përshtypjet e tyre janë të njëjta dhe prandaj nuk po i përmend të gjitha ato. Gazetat, sidomos më cituan duke thënë se kalifi i xhamatit thot se mësimi i Islamit është që të respektohet çdo fe dhe kjo xhami do ta përmbush këtë mësim. Këtë lajm e kanë theksuar shumica e gazetave, duke dhënë 10 foto të xhamisë së xhamatit në webfaqet e tyre. Këto ishin disa të dhëna për sa i përket përhapjes së mesazhit të xhamatit përmes xhamive. Pastaj vijoi edhe Xhelsa Salana, pra tubimi vjetor i xhamatit të Gjermanisë, në të cilin kishin marrë pjesë ahmedian të rinj dhe njerëz të tjerë që akoma nuk janë bërë ahmedian nga Malta, Estonia, Islanda, Lituania, Hungaria, Latvia, Rusia, Tajikistani, Kirgistani, Kosova, Shqipëria, Bullgaria dhe Maqedonia. Në këto delegacione ishin edhe jo musliman, edhe dashamirës dhe edhe antar të xhamatit musliman Ahmedia. Nga Bullgaria kishte ardhur një delegacion i madh që përbëhej prej 80 vetash. Nga Maqedonia kishin ardhur 53 veta, ndër të cilët 15 ishin të krishterë, 10 musliman jo ahmedian, ndërsa 22 musliman ahmedian. Këta kishin ardhur me autobus duke bërë mira kilometra rrugë.
Çdo kush prej tyre pohonte se ishte thellësisht I prekur nga atmosfera shpirtërore e gjalsas. Ahmadianët padyshim që haptas thoshin se gjalsa u kishte ndryshuar jetën, ndërsa të huajt thoshin se kur nuk kishin parë pamje të tilla ngrohtësie. Me bekimin e Allahut, Gjalsa Salana e Gjermanisë tashmë është bërë si një gjalsa qendrore për vendet e Europës lindore dhe për ato vende nga të cilat njerëzit lirisht mund të vinë në Gjermani. Në këtë mënyrë po zgjerohen gjithnjë më shumë rrugët e përhapjes së xhamatit. Si çdo herë, në përgjithësi edhe këtë vit, njerëzit kanë shprehur habin e tyre se si vullnetarët, nga fëmijët e vegjël që u shërbejnë mysafirëve me ujë e deri tek të moshuarit që kujdesen për rehatin e tyre, dhe gjithë kjo me një disiplinë spektakolare. Shpesh njerëzve u bën përshtypje kjo pamje, gjë që ata e tregojnë haptas. Madje disa prej tyre thanë se kjo është vetëm një mrekulli. Ka qenë një mysafire e krishterë nga Maqedonia, e cila është profesore e gjuhës angleze. Duke treguar për shtypjet e saj, ajo tha: "Kam ardhur për herë të parë në Gjalsa. Pash që çdo gjë po funksionon me një sistem dhe disiplinë. Nga fëmijët e vegjël deri te njerëzit e moshuar, të gjithë janë duke ndihmuar njëri tjetrin, dhe kjo më bën të kuptoj që xhamati juaj gjendet në një pozitë shumë të lartë. Vetëm duke dëgjuar fjalimet e kalifit të xhamatit kuptova se çfarë është Islami në të vërtetë dhe kuptova që Islami do të thotë dashuri, respekt dhe paqe për të gjithë. Gjalsa Salana na ka ndryshuar thellësisht dhe këtë ndryshim po e ndjejmë." Pra, Gjalsa Salana bën efekt jo vetëm mbi ahmedianët, por me bekimin e Zotit edhe mbi të krishterët. Një tjetër musafir nga Maqedonia ka qenë një mjek, pra doktor Orhani, I cili kishte ardhur bashkë me delegacionin. Ai thot: "Me profesion jam doktor dhe u kam shërbyer të plagosurve gjatë 3 luftrave të fundit që ndodhen në Ballkan. U kam shërbyer pa bërë dallim race apo kombi. Edhe në këtë gjalsa kam parë njerëz me raca të ndryshme që nuk bënin asnjë dallim midis tyre. Kur dëgjova fjalimet e kalifit, u binda që kam ardhur në vendin e duhur dhe që unë duhet ta pranoj këtë ndryshim dhe përfundimisht vendosa të bëja betin për të bërë pjesë e këtij xhamati." Në ditën e fundit të gjalsës, zotëria e pranoi xhamatin musliman Ahmedia. Ai vijon: "Kam qenë edhe në haxh. Në ato vende kam parë një politik që ishte kundër Islamit. Kam parë që fjalët dhe veprat e tyre nuk përputheshin. Nuk mund të më qetësohe zemra me ta. Kurse reformën që po bën xhamati, kjo është e duhura. Xhamati nuk përjashton askënd nga Islami, madje e forcon akoma më shumë në besim. Tashmë e kam pranuar Ahmediatin dhe kjo është rruga e drejtë për mua. Për mua ishte befasuese që edhe pse janë mbledhur një mori njerëzish, por nuk shihet asnjë polic. Kjo dëshmon që edhe shteti është I bindur që këta njerëz nuk mund të bëjnë ndonjë dëm." Ai vijon: "Disa gjëra që ka spikatur kalifi I kohës nuk I kam dëgjuar prej ndonjë hoxhe tjetër. E gjithë kjo ishte kaq e qartë për mua, saqë tani jam krenar që jam pjesë e një xhamati që ka një kalif. Kur mora mesazhin që ekziston kalifati, e kuptova që kjo është rruga ime, sepse ne kemi nevojë për udhëzim prej një kalifi." Një tjetër djal po nga Maqedonia kishte marrë pjesë edhe ai quhet Bajram, I cili tregon që vetëm para pak muajsh e kishte pranuar xhamatin Ahmedia. Ai edhe më përpara ka qenë musliman, madje I përket një familje fanatike. Ai tha që pasi e kishte pranuar xhamatin, u përball me një kundërshtim të ashpër që ushtrohej nga gjyshi I tij, që ishte edhe hoxh. Ai u detyrua të largohej nga shtëpia për 6 muaj me radhë. Megjithatë u tregua qëndrueshëm në besimin e tij. Në Gjalsa kishte ardhur me bashkëshorten
e cila gjithashtu e pranoi xhamatin duke parë gjalsan. Gjatë takimit ai më kërkoi leje të këndonte një ilahi në gjuhën maqedonse, të cilën e kishin shkruar disa prej mysafirëve të Maqedonisë. I thash me kënaqësi. Bashkë me një kor, ai e recitoi me aq melodi saqë krijoi një atmosferë drithruse. Shpresoj që kanali MTA do ta jap këtë program, inshallah. Edhe zërin e kishin shumë të ëmbël, edhe ai, edhe fëmijët që ishin në kor. Dhe mbi të gjithë, ata e lëvdonin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe tregonin mesazhin e ardhjes së Imam Mehdiut në ilahin e tyre. Më thanë se ata kishin kërkuar edhe organizatorëve të këndonin gjatë gjalsës, por nuk ju është dhënë leja. Këtu dua t'u them organizatorëve të gjalsës së Gjermanisë që nëse ka njerëz që dëshirojnë të këndojnë ilahi në gjuhën e tyre, le t'i lejojnë ata. Në gjalsa, nga që pjesëmarrësit janë të kombeve të ndryshme dhe flasin gjuhë të ndryshme, atëherë edhe ilahit duhen recituar në gjuhë të ndryshme. Edhe nga salla e grave më erdhën ankesa që recituesve në gjuhën gjermane u ishte dhënë shumë pak kohë për të kënduar. Më shumë ishin recituar në gjuhën urdu. Ju duhet të keni parasysh edhe ndjenjat e tyre, pra ata që nuk din gjuhën urdu. Një mysafir tjetër ishte nga Belgjika, ishte belg me origjinë, edhe ai mori pjesë në gjalsa. Ai thot se jam shumë i impresionuar nga vllazëria e ndërsjellët e ahmedianëve, nga dashuria dhe dëmshuria që ata kanë ndaj njerëzimit dhe nga shërbimet që ata i bëjnë njerëzimit. Ai thot se unë po studioj Xhamatin Musliman Ahmedia prej 2 vitesh, thot që kam qenë musliman por askush nuk dinte, dhe një ditë kam parë në ëndër që po dëgjoj ezanin. Atëherë kuptova që mua po më bëhet thirrja që të falem, pra që të fal namaz, që të vi drejt Islamit. Sot kur kam dëgjuar fjalimin e kalifit që ai kishte mbajtur para mysafirëve gjerman, një fjalim i cili ishte në gjuhën angleze, thot që atëherë un pata një ndryshim, ndjeva një ndryshim të qëndësishëm në veten time dhe vendosa të pranoja Xhamatin Ahmedia duke bërë bejt në dorën e kalifit të xhamatit. Kështu që ai bëri bejt. Ne kemi një Ayaz Ode sahib arab në Gjermani, ai shkruan, ai thot që ai kishte sjell një shok nga Ghana që ishte në tabligh dhe presidenti i xhamatit vendas kishte treguar mesazhin e xhamatit dhe në duke ai kishte shumë të qartë mesazhin e xhamatit. Dhe kur i than që të bënte bejt, pra që të pranonte xhamatin, ai tregoi pak rezerva, por kur erdhi në mbrëmje, ai u shpreh që kam dëgjuar fjalimin e kalifit që ai ka mbajtur para mysafirëve gjerman, që ishte kaq i qartë sa që për mua nuk më mbetet asnjë shkak që të mbetem larg këtij xhamati. Dhe ai e pranoi xhamatin në këtë mënyrë. Një tjetër mysafir i cili është i krishter, kishte marrë pjesë në Gjalsa Selana dhe ai thotë që kam dëgjuar me vëmendje të gjitha fjalimet e kalifit dhe ato ishin shumë të shkurtra, por mjaft të thella dhe tregonin pikpamjen e vërtet të fesë islame, tregonin se çfarë është Islami në të vërtetë. Unë kërkoj edhe prej të krishterëve të tregojnë gjërat kaq troq, kaq qartë, që futen drejt në zemër. Shumë pak janë njerëz që flasin kaq qartë. Një tjetër grua që ishte e pranishme tha që unë pata rastin të mësoja shumë gjëra në këtë gjalsa. Tha që unë e dija shumë gjëra për fen islame, por të gjitha ato gjëra këtu i kam parë nga një këndvështrim ndryshe. Dhe kjo më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, sepse më preku thellë në zemër. Ajo thotë që
këto janë tema që dietarët kanë shkruar libra voluminoze duke i trajtuar ato, por të njëjtat tema unë i kam dëgjuar prej kalifit dhe prej folësve të kësaj gjelse me një thjeshtësi të jashtëzakonshme. Ai thotë që kalifi ka treguar islamin e vërtet dhe një islam që është shumë i thjeshtë, shumë i kuptueshëm, që nuk ka asnjë keq kuptim. Edhe ai tha se xhamati Ahmedia është krejtësisht ndryshe nga të tjerët. Një Ahmedian më tregon që në Gjalsa ishte i pranishëm një gjerman, një djalë i ri, edhe i cili i cili qëndroi pranë meje dhe më tha që ai ishte i krishter. Dhe gjatë bisedës kur flisnim për jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai përmendte emrin e profetit me një nderim shumë të madh dhe me një dashuri të thellë ndaj tij. Edhe njëkohësisht më tha pastaj që erdhi koha e namazit, unë dua të shkoj të marr abdes sepse dua të falem mbrapa kalifit. Unë i thash që më keni treguar që jeni krishter. Si është bërë ky ndryshim? Më tha që para 6 muaj ai e ka lexuar për xhamatin musliman Ahmedia edhe kishte lexuar biografinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të shkruar prej kalifit të dytë, edhe ai libër i kishte pëlqyer shumë dhe atë ja kishte treguar një prifti për të dhënë një përgjigje, por prifti nuk jepte diçka, nuk jepte ndonjë përgjigje kundër islamit. Libri më pëlqeu kaq shumë saqë unë u dashurova me islamin dhe me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe lutuni që edhe pengesat të tjera të largohen. Një tjetër gjerman i cili është profesor i gjuhës gjermane, ka ardhur nga Lituania, edhe ai më tha që kam marrë mbresë të thellë duke parë këtë gjelse. Është hera e parë që po njoh xhamatin musliman Ahmedia. Gjelsa më ka larguar shumë nga keqkuptimet që kisha pasur ndaj islamit. Ai thot që unë gjithashtu kam vënë re pikërisht në Gjalsa nga fjalimet e Gjalsas që në fe të botës ka më shumë gjëra të përbashkëta se sa ndarjet. Ai thot gjatë takimit me mua më bëri një pyetje që pse njerëzit nuk duartrokisnin, por thirrnin parulla. Dhe unë i thash që duartrokitjet gjithashtu shprehin gëzim, por edhe parullat po ashtu. Por duartrokitjet mund të shprehin vetëm gëzim, ndërsa parullat shprehin edhe gëzim, edhe lavdërimin ndaj Allahut të lartësuar. Kjo gjë i pëlqeu kaq shumë sa që ai përmendi shpesh në rrethin e tij, edhe ahmedianët më kanë shkruar. Një tjetër profesor që ishte nga Malta, është profesor në Universitetin e Maltas, profesor i filozofisë, Mark Mountbello, i cili është edhe analist i njohur në vend dhe është i krishter, por është i famshëm si kritikues i politikave të kishës. Ai ka lexuar filozofinë e mësimeve të Islamit dhe librin e kalifit të katërt, përgjigja e Islamit ndaj çështjeve bashkëkohore, edhe në librin e Mesihut premtuar Mesihun e Indi. Edhe pas leximit të këtyre librave, kur e pa xhamatin nga afër në Gjalsa, u shpreh që tashmë jam shumë i bindur që xhamati musliman Ahmedia është vetëm një xhamat i paqes. Edhe ai nga Gjalsa mori edhe një unaz në të cilën ishte gdhendur Alaysa Allahu bikafin abdehu, që të thotë Zoti a nuk i mjafton robit të vet. Kur i tregua kuptimi, ai tha se kjo unaz çenka e tillë që duhet ta mbaj gjatë gjithë kohës. Unë duhet ta mbaj gjatë gjithë kohës. Ai edhe më takoi mua gjatë takimit, më pyeti se a keni kontaktuar ndonjëherë papën. Unë i thash që jo vetëm që kemi kontaktuar, kemi dërguar letër, madje në dorë i kemi dhënë letër, por ai as nuk na ka dërguar
Pra duke thënë që unë pranova letrën tuaj. Edhe duke dëgjuar këtë, ai vetëm buzëqeshte nga zhgënjimi ndaj papës. Këtu dua të tregoj edhe një ngjarje nga historia e xhamatit. Kalifi i dytë i Mesihut premtuar selam, kur ishte në turneun e tij në Europë, mbase në vitin 1924, pas vënies së kurthemelit të xhamisë së Londrës, ai kishte shkuar edhe në Itali. Edhe aty kishte dërguar një kërkesë papës që ai donte ta takonte. Por papa i kishte dërguar mesazh që kështjella e tij ishte në ndërtim dhe për këtë arsye ai nuk mund të organizonte ndonjë takim me kalifin e xhamatit musliman Ahmedia. Pas ardhjes së kalifit aty kishin ardhur edhe gazetarë, dhe gazetarët e pyetën se a do ta takoni papën apo jo. Kalifi i xhamatit tha se unë i kisha dërguar kërkesë papës, por kështu më tha papa. Edhe gazetat në të njëjtën gjë kishin dhënë si lajm në gazetat e tyre që papa refuzoi takimin me udhëheqësin e një xhamati musliman, duke thënë që po ndërtohet kështjella e tij. Edhe madje një shënim tjetër që kishte dhënë një gazetë, duke thënë që mbase kështjella e papas nuk do të mbarohej kurrë, edhe as ai nuk do të ketë mundësi të takojë kalifin e xhamatit musliman Ahmedia. Një Ahmedian, Ashir Ali Saheb, ishte nga Kërgistani në Gjelsa. Ai thotë që ai kishte bërë bejtin, pra kishte pranuar xhamatin në vitin 2007, dhe thotë që ata nuk kanë në një xhami, edhe ai në Gjermani kishte ardhur para xhalsës dhe kishte marrë pjesë edhe në ceremonitë e përurimeve të xhamive të ndryshme, edhe thotë që jam gëzuar jashtëmase duke marrë pjesë në këto ceremoni, sepse më mungonte pikërisht kjo, pra një xhami. Pastaj Kero Akel Ismailo Saheb gjithashtu kishte ardhur. Ai falenderon shumë xhamatin musliman Ahmedia që ju dha mundësia për të qenë pjesë e kësaj xhelse. Një tjetër mysafir që me origjinë nga Nigeria, por jeton në Belgjik, Saleh Ahmed Sahib, i cili është musliman, kishte ardhur këtu në Gjelsa, dhe ai thotë që unë kam dëgjuar shumë dietar në Afrikë, por gjërat që kam dëgjuar prej kalifit më ndikuan kaq shumë saqë kur nuk pata një ndikim të tillë prej dietarëve musliman afrikan. Dhe thotë që unë kam parë nga afër xhamatin dhe për këtë arsye në këtë xhelsa unë dua të pranoj xhamatin musliman Ahmedia. Kështu që edhe ai bëri bejt edhe unë tarsua në xhamat. Një tjetër mysafir maroken, Xhamui Tofik Sahibi, thotë që unë kam lexuar komentimet e Kuranit që janë shkruar prej dietarëve të ndryshëm të vendeve të ndryshme, sidomos arab. Edhe pastaj kam lexuar edhe komentimet e bëra prej Mesihut të premtuar Islam dhe prej kalifëve të tij. Edhe ju them sinqerisht se ka një dallim shumë të madh midis të dy komentimeve. Edhe zemra ime është mjaft e qetësuar që komentimi i bërë prej xhamatit musliman Ahmedia është komentimi i vërtet, sepse jep argumente bindse. Pasi kishte ardhur në Gjelsa, ai madje kishte ardhur familjarisht dhe bëri bejtin në dorën time, pra u antarësua në xhamatin musliman Ahmedia. Një tjetër mysafir nga Nigeria, gjithashtu është musliman, dhe ai thotë që unë gjithmonë mendoja, edhe ky mysafir pra tani jeton në Belgjik, thotë, unë gjithmonë mendoja që përse Isai alayhi salatu wasalam duhet të ishte i gjallë. Nëse ndonjë profet do të ishte i denjë të mbetej i gjallë, do të ishte vetëm profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe gjithmonë kisha këtë mendim. Kur takova Ahmedianët në Belgjik, pyetja ime u zgjidh përfundimisht. Dhe pastaj mësova shumë gjëra për xhamatin, kuptova shumë shpejt edhe filozofinë e kalifatit, nevojën për vendosjen e kalifatit dhe duke parë bekimet e kalifatit në xhamat, mua nuk më mbeti
asgjë tjetër përveç se ta pranoja këtë xhamat. Kështu që në ditën e fundit të xhalsas edhe ai e pranoi xhamatin. Ai thotë që një gjë që më pëlqen jashtë mase shumë që xhamati çdo gjë paraqet prej Kuranit dhe prej thënieve të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Bamatu sahibi që ishte nga Kirgistani kishte ardhur në xhalsa. Ai është Ahmedian nga disa vite. Edhe ai thoshte që gjithmonë mendoja se kur do ta takoja kalifin e kohës. Edhe gjeti rastin për të ardhur në xhalsa dhe u takua me mua edhe më tha tani më është forcuar besimi. Lutuni për Ahmedianet e Kirgistanit sepse edhe atyre po u vështirësohen shumë situatat. Allahu ju zoft hoxhallar të ashtu quajtur dietar hoxhallar ose u qel zemrat ose i largoft ata nga që në mënyrë që të mos bëhen pengesë në rrugën e drejtë. Një mysafir që ishte me origjinë libaneze kishte ardhur në xhalsa, ai tregon që një ditë djali i tij i vogël, i cili është 13 vjeç, e pyeti se ju vazhdimisht na tregoni për fitnet e ditëve të fundit, kur do të vijë ajo koha koha e fundit. Edhe i thash që ka akoma sa qindra vjet për të ardhur ajo kohë. Por djali më kundërshtoi, më tha se jo, ajo kohë ka ardhur. Edhe për djalin që ju tregoni se ai do të jetë në një bish e madhe, nuk është e vërtet. Un kam dëgjuar që ai djal në fakt nuk është një njeri, por është një shoqëri. Edhe më tregoi edhe madje tiparet e djalit. Edhe un u befasova që si ka mundësi që ky djal po trego ka këto gjëra që janë që nuk janë të thjeshta. E pyeta se ku e kishte dëgjuar. Më tha që kishte dëgjuar prej një kanali televiziv të gjuhës gjermane, edhe më tregoi pastaj. Nga që unë nuk e dija gjermanishtën mirë, i thosha djalit të më përkthente. Por kur e kuptova që këtu flite ndryshe nga besimet tradicionale, e friksova djalin dhe i thash i pezmatuar që nuk duhet ta shikonte këtë kanal ndonjëherë në të ardhmen. Por fjalët e djalit në fakt për brenda ishin bindse për mua. Dhe shqyr zotit takova rastisht dy Ahmedian pakistanez, të cilët më kanë treguar besimet e xhamatit me argumente bindse, edhe alhamdulillah unë pastaj e pranova xhamatin musliman Ahmedia. Një mysafir tjetër ishte nga Bosnia. Ai gjithashtu mori mbres të thellë duke ardhur këtu në xhalsa dhe më kërkoi të lutesha që të mbete i tillë edhe kur kthehej në Bosnjë. Një tjetër mysafir nga Kirgistani thotë që un kam parë një pamje mbreslënse këtu në xhalsa dhe ai në fakt ka qenë Ahmedian, edhe kishte shkuar për në hax, edhe kishte sjell edhe ujin Zemzem. Edhe kishte menduar që do të takonte kalifin edhe do t'i jepte. Edhe kur erdhi në xhalsa, vërtet më takoi edhe më dha me shumë dashuri ujin Zemzem. Një tjetër mysafir ishte algjerian dhe pra që jeton këtu në Gjermani, thot njëherë dy njerëz ishin afruar muhaxhirëve pra në Gjermani dhe filluan të bisedonin edhe filluan të tregonin që Imam Mehdiu ka ardhur. Unë sapo e dëgjova këtë, u thash që kanë hyrë shejtanët në mes nesh edhe i kanë larguar engjëjt prej nesh. Është mirë që ti largojmë ata shejtan. Edhe në bisedën e sipër unë u tregova që ata kishin mendime kontradiktore. Edhe fillimisht unë edhe tallesha me ta, por shikoja që çdo gjë që ata tregonin jepnin argumente bindse për të. Dhe andaj u detyrova të merja ndihmë të një hoxhe, të cilën e njihja. Në fakt ai
punon në një kanal televiziv të gjuhës arabe, pra e kontaktova kanalin dhe dërgova pyetjet e mia rreth xhamatit musliman Ahmedia. Unë në këtë kanal edhe më përpara dërgoja pyetjet dhe ata më jepnin përgjigje mbinse. Por kur fola për xhamatin Ahmedia, ata më thanë që të ndërprisja telefonin edhe do të më merrin mua vetë në telefon. Edhe vërtet më morën dhe më thanë që Ahmedianët janë qafir të mirëfillt. Pastaj çdo ditë ata më merrin të paktën 4 herë në telefon dhe më thoshin të njëjtën gjë. Por nuk jepim ndonjë argument. Pastaj vetë hulumtova në webfaqet dhe në webfaqet e xhamatit dhe në webfaqet e tjera, lexova librat e xhamatit dhe u binda përfundimisht. Dhe pastaj erdha edhe në xhalsa, mora ftesën e xhalsës dhe erdha këtu, edhe duke parë gjithë këta njerëz që përkasin racave të ndryshme, edhe që kanë të njëjtën bindje, u binda që xhamati musliman është xhamati i vërtet. Mendova se vallë gjithë këta njerëz që janë kaq paqësor mund të jenë në rrugë të gabuar. Pra bëra betin edhe tani jam i qetësuar. Një tjetër mysafir nga Nigeria, Abu Zedi sahibi, thot që para se të vija në xhalsa, unë kam qenë Ahmedian, sigurisht, por kur erdha në xhalsa, mua më është ndryshuar jeta krejtësisht. Edhe u them gjithëve që nëse dëshironi të shikoni fytyrën e vërtetë të Islamit dhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, këtë do ta shikoni tek xhamati musliman Ahmedia. Edhe unë jam krenar që jam pjesë e këtij xhamati dhe që kam bërë bejt në dorën e kalifit Mesihut premtuar alayhis salam. Një tjetër mysafir nga Bosnia, ai thotë që pas pranimit të xhamatit musliman Ahmedia, unë jam munduar t'i largoj shumë nga mëkatet e mia. Më përpara kam qenë shumë mëkatar edhe tani ndjej një ndryshim në jetën time, edhe kjo është fal xhamatit, fal bekimit të xhamatit. Thotë që këtu në xhalsa kur dëgjova fjalimet e kalifit, sidomos fjalimet e kalifit, ato më bën shumë përshtypje, edhe gjatë takimit me mua më thoshte me shumë përgjërim që të lutesha për të që ai të mbete në rrugën e drejtë. Një turk që jeton në Gjermani, edhe ishte nisur nga Hamburgu për të marrë pjesë në xhalsën e Gjermanisë, u kishte thënë shokëve të tij që ishin Ahmedian që nuk ishte gatshëm të bënte bejtin, pra të pranonte xhamatin, megjithatë do të merrte pjesë vetëm në xhalsa. Ditën e fundit të xhalsas nuk kishte ndonjë mendim të bënte bejt. Por para se të zhvillohet ceremonia e bejtit, ai u tregua i gatshëm edhe para bejtit, edhe gjatë bejtit, edhe pas tij, për mjaft qaste ai vetëm çante me dënes. Edhe thoshte se para bejtit ai ndjeu se ndonjë forcë sikur e shtyu që të bënte bejtin. Edhe gjatë bejtit ai pati një ndryshim kaq rrënjësor në qenien e tij, saqë ai as nuk arrinte të fliste me të tjerët, kaq shumë qante me dënes. Një tjetër mysafir që ishte nga Nigeria thot se ai para se të vinte në xhalsa nuk kishte fare menduar për të bërë bejt, por kur pa atmosferë të tillë që sa shumë antarët e xhamatit e donin kalifin e tyre, edhe unë u dashurova me të, edhe vendosa të bëja bejtin. Pra Zoti krijon mënyra të ndryshme për të ndryshuar, për të sjellë ndryshime tek njerëzit. Sidoqoftë, në bejt, në ceremoninë e bejtit me bekimin e Zotit, 67 persona u antarësuan, pra bën bejt, të cilët u përkisnin 16 popujve të ndryshëm. 48 prej tyre ishin burra, ndërsa 19 ishin gra. Tani shkurtimisht do të flas edhe rreth çështjeve të organizimit. Si vjet në sallën kryesore, më përpara pra qëndronte edhe kamioni i kanalit MTA dhe gjithashtu kabinat e përkthyesve. Si vjet ata organizatorët i kishin nxjerrë të dyja këto gjëra për jashtë. Dhe për këtë shkak në kufjet e përkthimeve, për shkak të largësisë ndoshta, kishte pak zhurmë. Dhe shpresoj që vitin e ardhshëm xhamati i Gjermanisë do ta rregullojë këtë. Po ashtu në sallën e grave mungonin përkthimet në disa gjuhë.
dua t'u them se tani është koha kur gjitha mjetet ekzistojnë, edhe madje në këtu në Angli kemi sistemin e përkthimit kaq të shkëlqyeshëm sa që njerëzit kanë kufjet e tyre wireless, edhe ata shëtisin dhe kudo që të jenë në ambientet e gjallësës dëgjojnë përkthimin pra që dëshirojnë. Në të njëjtën mënyrë edhe xhamati musliman Ahmedia e Gjermanisë duhet ta ndjek edhe ta rregullojë këtë problem. Sistemi i fonisë në përgjithësi ka qenë më i mirë. Megjithatë kishte pasur fare pak jehon, prandaj ditën e xumas gjatë fjalimit unë i kam pyetur pjesëmarrësit nëse më dëgjonin mirë, sepse unë ndjeja sikur edhe zëri im po kthehe tek unë. Vullnetarët që kishin punuar gjatë gjallësës ishin 3100 prej tyre ishin burrat, ndërsa 3700 prej tyre ishin gratë, pra të rejat edhe të moshuarit bashkë, ndërsa tek burrat edhe fëmijët edhe të rinjt edhe të moshuarit. Por para se të zhvillohet gjallësa, për shumë ditë u bën edhe aksione për pastrimin e ambientit. Çdo ditë nga 150 deri 150 të rinj shërbenin për 14 orë me radhë. Dhe shumica prej tyre që për herë të parë kishin marrë pjesë në këto aksione më shkruan se tani e kanë shijuar të kënaqësinë e aksioneve, edhe më kërkuan që të lutesha që Zoti u dhënë mundësi të merrnin pjesë vazhdimisht në këto aksione. Për sa i përket ushqimit gjithashtu ka qenë më i mirë se sa vitet e kaluara. Një gjë që u kishta thënë që në për tavolina duhet të kemi edhe ujë. Pra njerëzit të mos kenë nevojë të largohen nga tavolinat për të marrë ujë, sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thotë në një vend që kur hani ushqim të keni ujin me ju. Edhe kjo ka qenë një risi, edhe alhamdulillah, edhe kjo ka qenë shumë e mirë. Edhe buka ka qenë më e shishme si vjet, më cilësore. Por megjithatë unë pres komentet e pjesëmarrësve çfarë do të më shkruajnë për përshtypjet e tyre. Edhe pastërtia ishte më e nivelit më të lartë dhe edhe për sa i përket sigurimit ata kishin shtuar më shumë porta, edhe kështu kemi evituar nga bllokimi i rrugëve. Allahu mundsof gjithë burrave, grave, të rinjve, të rejave shpëblimet më dha që u kanë shërbyer mysafirëve të Mesihut premtuar alayhis salam me një vetmohim, edhe janë përpjekur ta kryen detyrën e shërbimit për hir të Zotit. Allahu u dhënë çdo të mirë, edhe u dhënë forcim në besim edhe besnikëri. Amin. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله. Sot fillon edhe gjallëslana e Kanadas, Belgjikës dhe Irlandës. Lutuni që Zoti edhe pjesëmarrësve të këtyre gjallësave u dhënë mundësi të kuptojnë shpirtin e gjallësës, edhe gjallësat e tyre inshallah të përfundojnë me sukses. Edhe këtu në Angli, Khudam al-Ahmedia, pra organizata e të rinjve të Xhamatit Musliman Ahmedia të Anglisë, po zhvillon ijtiman e tyre. Allahu u dhënë mundësi të gjithë të rinjve që të zhvillojnë ijtiman e tyre me sukses. Gjithmonë mbani mend që gjitha ijtimat, gjitha gjallësat tona zhvillohen për shkak që për arsye që antarët e xhamatit të kenë parasysh pëlqimin e Allahut, të kuptojnë, të mësojnë se gjëja e parë për ta është përmirësimi shpirtëror edhe moral të tyre. Kështu që kushtojnë rëndësi kësaj gjëje.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر